priste të ekstradojnë Itali mbreti i drogës harin të aratiset nga burgu. I konsideruar si mbreti i drogës, bosi i organizatës kriminale kalabreze Ndrangheta Rocco Morabito ka mundur të aratiset nga burgu në Uruguay. Në arati prej vitit 1995, Rocco Morabito u arestua në Uruguay në shtator të vitit 2017 dhe ishte në pritje të ekstradimit drejt Italis, vend ku do të vuante dënimin. Morabito dhe tre të burgosur të tjerë u aratisën përmes një vrime të hapur në taracën e Godinës dhe më pas i grabitën para një personi që banonte në një fermë aty pranë. Morabito, 52 vjeç, është dënuar në mungesë për pjesëmarrje në një organizatë mafioze për trafik droge dhe krime të tjera të rënda dhe duhet të vuajë dënimin në burg për 30 vjet. Duke qenë se procedura për ekstradimin e tij nuk është përshpejtuar asnjëherë, duket se Morabito kishte mjaft kohë për të organizuar rikjen e tij së bashku me tre të burgosurit e tjerë, brazilianat Leonardo Abel Sinopoli Astoaga, Matias Sebastian Acosta Gonzalez dhe Bruno Ezequiel Diaz, të cilët në Argentinë u dënuan për vrasje. Së bashku ata u ndaluan dhe së bashku u aratisën. Ndrangheta është një nga grupet e krimit organizuar më të fuqishme në botë dhe kontrabanda kryesore kokainës në Evropë.